lista të tilla me. Si do t'i hartoni listat për e kandidatët? Do ta vendosin strukturat e partisë. Si, mund na thuash, mund na disa detaje si do funksionojë? Është, se ky është problemi i mungesës informacioni, ndoshta edhe faji ynë që nuk e kemi reklamuar më shumë se ç'duhet. Prej një viti zonja Klajda Gjosha është kryetare e komisionit vetingut. Ne kemi ndërtuar një grup të vetingut, i cili veton të gjithë ata që kanë dëshirë për të kandiduar. Periudha shtator-dhjetor do të jetë periudha e zgjedhjeve në LSI dhe evidentimit të grupeve drejtuese dhe të gjithë procesit të vendimarrjes së LSI-së. Dhe më pas, mbas kësaj situate, do të jenë antarët e partisë të qarqeve dhe të strukturave të partisë, ata që do të vendosin përsa i përket kandidimit dhe renditjes po e quaj si LSI. Në elektorat. Po. Dakord, kjo e vetingut është një mas pa diskutim që po pashkuar... Vetingut dhe përzgjedhja, pra, mbas përfundimit të zgjedhjeve në parti, do të shkojmë drejt, do të jetë antarësia e partisë ajo që do të... Do të antarësia e në që do votojnë. Po. Po ju vetë, si kryetare, si dhe kryesia, nuk keni fare se PD-ja ka 80-20. Ju si e keni? Për si ka 80-20 PD-ja? 80 antarësia, 20 kryesia. Po, dhe ne kemi propozimet tona. Kryesia e partisë do propozojë. Ska, pastaj ta vendosë baza partisë renditjen e tyre. Si do jetë, po themi, ndërthurja, se ju gjithmonë e keni merak dhe kjo është nga gjatë... Ne kemi 30-30-30. Po 10? 10 pastaj ndajnë mix, 3-3-3. Pra ne kemi 30% janë kandidatë të rinis, 30% janë kandidatë të gruas, kur rinia i ka 50-50, vajzave dhe djemë, dhe pasaj pjesa tjetër është 30%, pra 20% e saj është struktura partisë.